بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما بنعمة ربك بمجنون. وإنك لعلى أجرا غير ممنون. وإن غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير مؤمن مهتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا أساطير الأولين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بايكا مشيرا دبغاتيت تا الله تكوفشن بيوم. Ishin këto ajete kuranore të lexuara bukur nga zëri i ëmbël i Yusuf Arslanit, imam në Haxhi Mahmud Bey Xhamin në manastir. Manastiri, qyteti nën Pelisterin e bukur,
ky qytet i veçant me vlerat të mëdha, sepse mu këtu është mbajtur kongresi i alfabetit, ku i avun gur themelin jo vetëm alfabetit të përbashkët shqiptar, por edhe e kulturës shqiptare. Të nderuar të pranishëm, në lidhje me këtë ndodhi historike, muftinia e manastirit në bashkëpunim me bashkësin fetara islame Republikës së Makedonisë së Veriut, organizon panel shkencor me temën kontributi ulemas në konstituimin i alfabetit. Në emër të bashkësisë fetare islame dhe në emër të muftinisë së manastirit ju përcjell falemnderimet më të sinqerta për pjesëmarrjen tuaj dhe ju dëshiroj mirëseardhje në këtë panel shkencor. Pa humbur kohë, e ftojmë muftiun e muftinisë të manastirit Amit Efendi Rasimi për fjalë përshëndetëse. Urna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sadaqallahu al-azim. Falënderimet dhe lavdrimet në fillim dhe në fund i takojnë krijuesit të gjithësisë, bëmirësit të pakufishëm dhe mëshiruesit të përgjithshëm. Ai i cili na mundësoi që të flasim, të shkruajmë, të mësojmë dhe me emrin e tij atë të adhurojmë. Salavatet, përshëndetje të përzemërta ja dërgojmë të dashurit të Allahut, të dashurit të njerëzisë Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili sakrifikoi jetën e tij që njerëzimin ta udhëzoi në rrugën e drejtë, që ta barti emanetin e Zotit, t'i mësoj shokat e tij dhe gjithë njerëzit në të ardhmen shkrimin dhe leximin. Pa gjithashtu lut Zotin fuqiplot që beriqeti dhe rahmeti i Allahut qoftë mbi të gjithë ju që jeni prezente këtu. I nderuar kryetar i basisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetahu, i cili gjithmonë jeni në përkrahje të gjitha institucioneve, të gjitha muftinive, e posaçërisht në vendin, në qytetin e alfabetit, në muftininë e manastirit, në të gjitha aktivitetet në përkrahni me prezencën tuaj, dhe kjo të regon se gjithmonë jeni në nivelin më të lartë të detyres tuaj si njeri i par i muslimanve në ketë në qilë. Gjithashtu duat përshëndes këtu afer me njëherë muftiun e Tetovës, profesor dr. Selver Gjemaili, drejtorin e medreses Isabeu Islam Islami, drejtorin e muzeut të alfabetit Gjua Shqipe, Nuer Arslani, muftiun e Kërçovës, Qamile Fendi Rushiti, muftiun e Maqedonisë Lindore, Magjister Nasir Efendi Recepi, muftiun e Ohrit, Samet Efendi Ajdari, muftiun e Prilepit, Shefket Efendi Imeri, kryetarin e kuvendit të basisë fetare islame, Nesip, muftiun e Strugës, Adi Efendi Murtishi, muftiun e Dibrës, të madhe Reshat Kaçaniku, dy panelistët të cilët sot do të mbajnë fjalimet e tyre shkencore mbi temën të cilën e kemi paraqitur, profesorin Fehari Ramadani nga Universiteti i Tetovës dhe profesorin e Fakultetit të Shkencave Islame Ziber Lata, ju përfaqësues të muftinisë të Gostivarit në emër të muftiut Sabahudin Efendi Zendeli që jeni prezent këtu, përfaqësues të muftinisë të Shkupit dhe muftiut të Shkupit Qenan Efendi Ismaili, drejtor të sektoreve të basisë fetare islame. Gjithashtu duat përshëndes edhe njeriun cili është përgjegjës në konsulin e Shqipërisë këtu në manastir, zotrina im Alili, përshëndes përfaqësuesit e partive politike këtu lokale që janë, si që është prezent Afrodita Batalovska, gjithashtu Sadat
Zotrin Sadat përfaqësues gjithashtu I partisë së Lajdini të Aleancës dhe të Besës Afrodita Batallovska të përshëndes kryetarët e shoqatave njëkohësisht Veton Izairi kryetarin e shoqatës Linkesti dhe gjithë që janë të tjerit prezent dua këtu mos të haroj të përshëndes edhe fillimisht veteranin e arsimit Shqip këtu në manastir arsimtarin e nderuar të cilët neve jemi gjithë nxënës dhe ka dhënë një kontribut shumë të lartë ka nxjerrë shumë nxënës shumë student, shumë arsimtar shumë njerëz të shkolluar arsimtarin Ramizin ju të nderuar dhe të nderuara arsimtar dhe arsimtare që jenë a keni nderuar me prezencën tuaj këtu në shkollën nga shkolla Goce Delçev paralelet në gjuhën Shqipe, bashkarish me zavendës drejtorit dhe gjithë arsimtarët e shkollës Krste Pet Komisirkov që përfshin fshatin Kishav, Lazhez, Greshnit, Zhabjan dhe me gjithli, ju dëshiroj mirë se ardhi dhe sinqert dhe ju përshëndes me përshëndetjen islame, selamu aleikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Sot jemi këtu në manastirin e madh, manastiri është vend të veçantë, si në aspektin kombëtar, në aspektin fetar, edhe në aspektin historik. Ngërshetohen shumë ngjarje dhe momente interesante. Ne si muftini e manastirit, gjithmonë mundohena të organizojmë tubime të ndryshme, që të reflektojmë pozitivisht dhe të ndikojmë në përmirësimin e gjendjes të popullatës tonë këtu në vend. Çdo një tubim ka qëllimin e vet dhe çdo një fjalim që unë mbaj ka qëllimin të vet. Për shkak se një dietar me emrin Hasan el-Bena thot një fjalë shumë interesante. Shenjat e njeriu të mirë janë të lërë në çdo vend që shkon gjurmë të mira. Ne mundohena të lëmë gjurmë të mira. Jo rastisht edhe në këtë objekt që e kemi ndërtuar si muftini, është me qëllim që të lëmë gjurma dhe të bashkëpunojmë me të gjithë institucionet lokale në dobi të qytetarëve tonë të manastirit, siç kemi raporte shumë të mira dhe bashkëpunim me muzeun e manastirit, kjo sallë jo që shërben vetëm për nevojat e manastirit, por nevojë kur ka edhe të muzeu i manastirit ta shfrytëzojë edhe shoqata të tjera, edhe institucionet të tjera dhe kështu me radhë. Thash se kur flas në temat ose në prezentimet e mia, çdo herë dua të potencoj dhe të arrij deri te qëllimi për të cilën flas. Ktu kemi kryetarin e Bashkisë Islame, që ka fjalën kryesore, un kam fjalë rastit, fjalë përshëndetse, por dua t'i them disa fjalë. Ne si manastir jemi me të vërtetë pakicë. Mirë po sot më vjen mirë dhe jam tepër i lumtur që këtu i pothuaj se i kemi shumicën e arsimtarve të shkollave Shqipe në manastirë dhe rrethin dhe dua që të potencoj se si muftini në gjithmonë keni shansën, keni mundësin, ju ofrojmë mundësi që t'ju dalim në krah dhe të japim kontributin maksimal për të mirën e shqiptarve në vendë. Jemi në një vend ku është konstatuar alfabeti gjuhës shqipe. Jemi në një vend ku shkronjat këtu janë shkruajt. Dhe neve hasim në disa raste, në disa probleme që në shkollat shqipe po na zvoglohet numri i nxënësve. Ju jeni ato arsimtarë dhe arsimtare të cilët kujdesini për fëmijët tanë. I edukoni, shkolloni dhe sakrifikoni çdo gjë. Neve jemi në disponim. Që çdo herë kemi treguar, e kemi dëshmuar atë duke kontribuar në shkollat fillore shqipe, duke siguruar ndihma të ndryshme, bashkarish me disa arsimtarë që janë këtu prezent, por edhe aspekti me apelet që japim ditëve të premte në për fjalimet e hutbes. Dhe përsëri që ndrojmë në atë, që të takojna më shpesh në të ardhmen dhe të kërkojmë zgjidhje, të bëjmë apelet të ndryshme që fëmijët tanë mos të regjistrojnë në përshkollat në gjuhën Maqedonase, por maksimalisht të shkruen në shkollat në gjuhën Shqipe. Për shkak se është turp dhe fatkesi do tjetë nëse në një vend ku është
thur alfabeti, është konstituar alfabeti gjuhës shqipe dhe neve nesër pas nesër të humbim paralelen e gjuhës shqipe. Këtë duhet ta bëjmë maksimalisht, u jam në disponim me gjithë ekipin tim. Duke nisur. Duke nisur me gjithë operativën e muftinis, me gjithë imamët, tani veçmë, zyrtarisht për sot kemi edhe përgjegjësinë e qendrës për kulturë, Xhavit Ramadan, është ka qenë për sot edhe me dokument, jemi në shërbim të gjithë bashkarisht në përkraje. Të bëjmë çmos që vetëm të mbetena ato që kemi qenë, se ne kemi qenë faktor kryesor këtu. Edhe jemi, jo se nuk jemi, në një vend të ktill, mirë po duhet bashkarisht me bashkëpunëtorët që i kam të gjithë, duke nisur nga Orhani sekretari, nga Vebi Klenja, nga Ilmi Osmani imami, Jusufi, Evdali, Bekimi Stedmir, gjithë tonë të ri imam, disa jemi, por jemi në detyrë. Kudo ku e kërkon nevoja, ne atje jemi. Nuk jemi vetëm në xhami, kudo që të kërkojnë nevoja, ne do të jemi aty. Dhe do të dalim në krah që manastirin mos e lëm mazdore, këtu është drejtori i alfabetit, këtu janë përfaqësuesit politik, bashkarisht të gjithë do të japim maksimum kontributin që neve ta forcojmë këtë qytet dhe mos lejmë të na bjerë numri, bashkarisht edhe me zëvendës drejtorin e shkollës Kërste Petkomi Sirkov dhe arsimtarët e shkollës Gocelçef. Edhe një herë, ju faleminderit shumë për këtë pjesëmarrje masovike. Faleminderit kryetarit shumë që ndau kohën të vi me gjithë operativën e tij. Dua të falenderoj veçanërisht edhe drejtorin e sektorit fetar arsimor, i cili me të vërtetë 24 orë ka qenë disponim të për gjithë këtë organizim që bëhet sot nën patronazhin e Reis Ulemas Haxhi Shakir Efendi Fetahu. Ju faleminderit. Mirë se na erdhët. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë muftin tonë të respektuar Amit Efendi Rasimi për fjalën e përshëndetëse. Vlerat e identitetit të një populli janë shpirti, feja dhe kombi. Duke e ditur këtë, Bashkësia Fetare Islame gjithmonë ka kultivuar jo vetëm vlerat fetare, por edhe ato kombëtare. Muftinia e mënastirit shpreh falimderime më të sinqerta ndaj Bashkisë Fetare Islame dhe kryetarit të saj për përkrahjen të parezerf në të gjitha aktivitetet e saj. Dhe sot, në këtë panel shkencor, jemi te për të ndëruar me prezencën e ti dhe eftojmë Reis Ul Uleman Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetahu për fjale rasti. Urnoni. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي نظرنا بهذا المجلس العظيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز أستعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله العظيم Shumë i ndëruari një koqir i këti tubimi shkencor, mufti Hamit Efendi Rasimi me bashkëpunëtorët e juaj, shumë të respektuar mufti të muftinive të Bashkisë Fetare Islame, i ndëruari drejtor i Muzeut të Alfabetit Shqip në Manastirë, i nderuari konsul këtu në mënastir i ambasadës së Shqipërisë, të dashur dhe të respektuar ju që morët barën më të rëndë sot, por më mender panelist, profesor Ramadani dhe profesor Ziberlata, shumë të dashur bartës të emanetit të shenjtë këtu në manastir,
arsimtar e profesor të shkollave të ndryshme në gjuhën Shqipe, të ndëruar ju të pranishëm zonja dhe zotri, kam derë të veçantë ju përshëndes me përshëndetjen islame. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Është kënaqësi shpirtërore që të ndodhesh në manastirin e famshëm, kryeqendra e një vilajeti të madh shqiptar në periudhën e perandorisë osmane. Po ja që manastiri t'ju dha një nderë historik, një fat i madh, një dhuratë madhe, me siguri se nga i madhi Zot, që t'jetë vendi ku do të bohen kolosët e mëdhenj të kombit shqiptar dhe të vendosin bazën e fuqishme të unitetit kombëtar dhe të trasojnë rrugën drejt ardhmërisë së kombit ton në këtë nën qiell. Unë shkurtimisht do mundohem të dëpërtoj në shpirtin dhe vlerat universale të ditës së madhe 22 nëntor 1908. Këtu u dha koncepti se besimet janë zgjedhje të individve, zgjedhje të lira të tyre, dhe janë të lirë të zhvillojnë dhe të kultivojnë ato. Por kombi është diçka që nuk e ke zgjedhë ti. Ty ta ka dhënë në shpirtin, në trupin, në personalitetin tënd i madh Zot. Këtu pra u dha koncepti i shenjtë edhe i besimit, por mbi të gjitha i kombit dhe i gjuhës. Mu për këtë lirish mund të themi në bazat e islamit se kombi dhe gjuha janë dy dhuratat madhët Zot që i ka falë njeriut. Andaj duhet që të kultivohen dhe të ruhen si dysit e balë. Këtu dha njëherë koncepti se njerëzimi fillon nga një nën dhe një babë. Andaj janë të gjithë të afërt njëri me tjetëri. Pastaj diversiteti në kombe fise, si dhe diversiteti tjetër në gjuhë dhe ngjyra, janë dy degët që unifikojnë gjinin njerëzor. Andaj këtu të tubuar në manastirin e famshëm, kolosët shqiptar të sferave të besimit, qoftaj islam, katolik, ortodoks, si dhe dietarët e mëdhej të asaj kohe që mereshin me ngritjen e vetdijes kombëtare, e kuptuan këtë më së miri se çdo kush tjetër. Dhe vendosën që për hir të Zotit, për hir të besimit të tyre, të vendosin bazat e kombit për ardhmërin e gjeneratave të reja. Baza më e fuqishme në atë kohë dhe gjatë tërë historisë
është gjuha. Dhe më për atë konstituan formatin kyç dhe shtyl që quheshte alfabeti i gjuhës shqipe. Gjuhë kjo që do të futet në zemrat, gojët dhe mendimet e të gjithë shqiptarëve për të hecur përpara, për të zhvilluar, për të zhvilluar konceptin e shenjtë të dijes me qëllim që të jenë prej atyre popull kreativ që do t'i kontribuojë kombit vet, vatanit vet dhe njerëzimit në përgjithësi. Ulemat islam kanë qenë vërtet me vetdijet e lartë. Duhet të themi sa ata ishin brumi i gjitha saj që ndodhi. Aty ishin dy kolosët e mëdhej, teolog të nivelit të lartë, si Hafiz Ali Korça dhe Ibrahim Dalliu. Në momentin kur themeluan alfabetin shqip, aty e dhan besën edhe me zemër, edhe me vetdije, por edhe në praktik se uniteti i të gjithë dhe pa marë parasysh besimin do të jenë së bashku në të ardhme. Dhe Ibrahim Dalliu për të realizuar këte në praktik përqafoi si vëlla atë Gjergj Fishtën. Ky ishte simboli kryesor i këtij kongresi, përqafimi i njëri tjetrit me udhëheqjen e alfabetit në jetën e përditshme. Do të jenë dy shtylla pra uniteti dhe dija, do të jenë dy shtylla të mirëqenjes së kombit ton në trojet ku ato jetojnë. Shpesh herë gjendemi në seminarë dhe tubime të ndryshme, veçanti në diasporë, ku populli ynë ka qenë detyruar që të largohet nga vatani i tyre. Ne ju themi këtë: besimet mund të kultivohen në çdo gjuhë, pa marë parasysh çfarë gjuhë e flet, sepse është çështje e shpirtit, çështje e zgjedhjes, çështje që lidh drejt për së drejti me Zotin. Dhe besimi mund të shprehet me ndjenja, mund të shprehet me fytyr, mund të shprehet me mend, me zemër e kështu me radhë. Por nëse harrohet gjuha, nëse distancohemi nga gjuha e nënës, nga gjuha shqipe, prej atij momenti dije se fillon asimilimi dhe zhdukja yte si kom. Mu për këtë rilindasit tanë kanë qenë të vetëdijshëm se shtylla kryesore dhe mundi më i madh duhet të jepet në konstituimin e alfabetit shqip me qëllim që të kultivohet tradita kombëtare dhe fetare në të ardhmen. Andaj, ne si bashkësi fetare islame, mos e zgjasë më tepër, ne si bashkësi fetare islame, si moto e kemi atë që na e lanë rilindasët tanë në kohën e ardhë, ishte një postulat, është kjo: mishrimi i besimit me kombin. Njëri pa tjetri nuk shkojmë. Kjo është koncepti i parë që na e lanë rilindasët tanë. Çdo kush që tenton njërën nga këta dy elemente të asgjësoj, ka prek drejt për së drejti në prishjen e qenjes kombëtare. Dhe dyta, na e lanë fjalinë e famshme: në shërbim të Zotit, kombit dhe vatanit. Andaj, ky tubim këtu, lirish mund t'i them shkencor, e organizuar nga muftiu i manastirit, me muftinin e ti, me prezencë të personaliteteve më eminente të sferave të ndryshme të aktivitetit tonë, vërtet është një
jo vetëm një formalitet, por është një inspirim i gjallë. Dhe ne kur të bohemi këtu, japim besën që këta postulate dhe këta koncepte të kombeton. Mos i harojmë, t'i kultivojmë, t'i zhvillojmë, së pari në vetë vetën tonë, në familjet tona, e në veçën ti në generatat që vinë. Nëse arrim këte të bëjmë, atëherë, do t'jemi popull i besimit, popull i vlerave, popull i kulturës, i artit, popull të paqes, tolerancës, solidaritetit, do të tregojmë se jemi zemërgjër dhe se bashkjetojmë kudo, pa fije kompleksi. Dhe shqiptarët e manastirit janë ata që këtu në praktik tregojnë se pa kompleksi janë të gatshëm të jetojmë me bashkëqytetarët e tyre, të kombit tjetër, të besimit tjetër, dhe tregojnë se besimi dhe kombi ynë kanë qenë gjithmonë zemërgjër për vetë vetën e tyre, si dhe për të gjithë njerëzit në përgjithësi. Ju falenderoj shumë, urime për këtë tubim madhështor, dhe Zoti ju bekoft. E falenderojmë Reisul Uleman, Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetahu, Zoti i dhasht, shëndet dhe jetë të gjatë. Kongresi i manastirit është njëra prej ngjarjeve më të rëndësishme për të cilat shqiptarët kudo që ndodhen, për shkak se zhvilloi, avancoi dhe orientoi kombin shqiptar në drejtimin e duhur për të e bë faktor në shoqëri. Për historikun dhe rjedhat e kongresit të manastirit, kemi nderin të ndëgjojmë prej profesor doktor Fehari Ramadani, profesor në Universitetin e Tetovës. Urnoni. Falënderit. I nderuar kryetari i BFI-s, Hafiz Shakir Efendi Fetahu, të nderuar miftin, i nderuar drejtori i Muzeut të Alfabetit, i nderuar konsul i Shqipërisë, të respektuar të pranishëm. Gjatë shekullit të 19 zëfill zgjimi kombëtar të shqiptarët, të cilët filluan të organizohen në shoqata kulturore duke përqendruar veprimtarinë e tyre në shërbim të gjuhës, historisë dhe të kulturës kombëtare. Intelektualet e kohës e kishin të qartë se pa zhvillimin arsimor e kulturor ishte e pamundur që të realizohej pavarësia kombëtare. Prandaj ata i kushtuan rëndësi të veçantë ngritjes kulturore të shqiptarëve. Zhvillimi i ideve kombëtare dhe i shteteve ishte i lidhur ngushtë edhe me zhvillimin e arsimit dhe të kulturës së një populli. Niveli kulturor i një shoqërie gjithmonë varet nga niveli arsimor i saj. Për këtë arsye, gjatë atij shekulli, rilindësit shqiptar u angazhuan për hapjen e shkollave, lëvrimin e gjuhës dhe të historisë kombëtare. Fillimi i shekullit të 20-të gjeti shqiptarët pa një alfabet të unifikuar, çka përbënte pengesën kryesore në rrugën e emancipimit kombëtar. Njësimi i alfabetit u bë prioritet i programit televizijës kombëtare shqiptare. Fitoria e lëvizjes John Turke mbi regjimin absolutist të Sultan Abdulhamitit të dytë, si dhe goditjet e jashtme që posoi qeveria John Turke në tetor të vitit 1908, u reflektuan edhe në territoret shqiptare. Pasi morën pushtetin, John Turke ishin të detyruar që të njihnin disa të drejta popujve të nënshtruar, të cilët i kishin përkrahur ata gjatë revolucionit të Korrikut. Nëse qeveria e re John Turke do të kishte shpalosur që në fillim programin e saj osmanist, e ishte e kuptueshme që të kishte kthyer në armiq bashkëpunëtorët e revolucionit. Një faktor tjetër që ndikoi në politikën liberale të pushtetarëve të rinj ishin edhe ngjarjet e jashtme. Ende pa konsoliduar mirë pushtetin e tyre, në tetorin e vitit 1908, John Turqi të përballen me dy ngjarje të disfavorshme në politikën e jashtme: shpallin e pavarësisë së plotë të Bullgarisë dhe aneksimin e Bosnisë dhe Hercegovinës nga Austro-Hungaria. Këto zhvillime politike të brendshme dhe të jashtme e detyruan qeverinë e re në Stamboll që të ishte më e kujdesshme në raportet e saj me lëvizjet kombëtare të popujve të vegjël, në mënyrë që të mos i kthenin këta popuj në kundërshtar të regjimit të tyre.
përjedoj qeveria e region turke e shtënguar një ngjarje të mësipërme, lejoj hapjen e shkollave në gjuhën shqipe, themelimin e klubeve kombëtare e tjerë. Zhvillimi i arsimit dhe i kulturës së përballi me vështirësi të ndryshme. Krahas faktorëve të tjerë pengues, hendikep për lëvizjen kulturore përbënte edhe fakti se shqiptarët përdorin alfabetet të ndryshme. Disa përdorin alfabetin e Stambollit, të tjerë atë të shoqërisë Agimi, të shoqërisë Bashkimi, alfabetin e shqiptarëve të vjetër, kishte shumë autorë shqiptarë të cilët kishin hartuar alfabetet e tyre, të tjerë bazoheshin, më thënë, përdorin alfabetin slav, osman, grek e kështu me radhë. Pra, kështu në fillim të shekullit të 20, shqiptarët përballeshin me një laramani alfabetesh, çka krijonte vështirësi si për botim, ashtu edhe për lexim. Hapja e shkollave dhe mësimit të gjuhës, si dhe zhvillimi i kulturës kombëtare, bën të domosdoshme nevojën e caktimit të një alfabeti të vetëm për gjuhën shqipe. Mungesa e një alfabeti unik përbënte jo vetëm një problem gjuhësor e kulturor, por edhe një çështje politike, çka realisht pengonte bashkimin e shqiptarëve. Unifikimi i alfabetit do të ndihmonte në lëvrimin e mëtejshëm të gjuhës dhe të letërsisë, në konsolidimin kombëtar dhe në bashkimin politik të shqiptarëve. Unifikimi i alfabetit u përgatit gjatë një epoke të tërë të rilindjes, falë dhe bëlltarisë krijuese në lëmin e gjuhës dhe të letërsisë. Një ndihmës të rëndësishme dhan edhe organet e shtypit, ndër të cilat mund të veçohet Albania e Pajkonicës, e cila është zhvotuar në vitet 1897-1909 në Bruksel fillimisht, pastaj në Londër. Rrethonat e reja që u krijuan në gjysmën e dytë të shekullit të vitit 1908 mundsuan mbajtjen edhe të kongresit, në të cilin do të diskutoi çështja e alfabetit. Nismën për thirrjen e kongresit e mori klubi Bashkimi i Manastirit. Në kongresin e manastirit, i cili zhvilloi punimet nga data 14 deri më 22 nëntor të vitit 1908, morën pjesë rreth 50 delegatë, 32 prej të cilëve kishin të drejtë vote, ndërsa 18 të tjerë ishin pa të drejtë vote. Në atë kongres, i cili kishte karakter kulturor dhe rëndësi politike, u tubuan intelektualët shqiptarë, të cilët kishin për synim të përpilonin një alfabet unik, i cili do të përdorin nga të gjithë shqiptarët. Në kongres kishte edhe nga ata që nuk, më thënë, kishte edhe intelektual të përgatitur për çështjet e alfabetit të gjuhës shqipe, por që nuk morën pjesë. Megjithatë, disa mendonin se nuk kishte kohë për diçka të tillë. Por ata që morën pjesë ishin të vetëdijshëm se kishin marrë përsipër të zgjidhnin njërën nga detyrat më të mëdha dhe më shqetësuese të kohës për kombin shqiptar. Seancën e hapjes së punimeve të kongresit e manastirit e drejtuan dy kryetarët e saj, Recep Hoxha, efendiu, dhe Fehim Zavalani, që njëkohësisht ishte edhe kryetari i klubit Bashkimi në manastir. Mbledhjet e dy ditëve të para ishin të hapura dhe në to morën pjesë rreth 400 verë, përfshirë edhe pjesëtarë të komuniteteve tjera etnike. Kryetari nderi i kongresit u zgjodh valiu i manastirit Hivzi Pasha, nësa kryetari i kongresit u zgjodh Mitat Frashri me nën kryetar Lyq Gurabuqin dhe Gjergj Qiriazin. Kongresi vendosi që të formonte një komision të posaçëm, antarët e të cilit ishin njohës të çështjeve gjuhësore dhe të alfabetit. Komisioni për 11 antarësh u ngarkua me detyrën që të sillte vendimin për alfabetin e gjuhës shqipe. Në krye të tij u zgjodh intelektual i shtuar i kohës Gjergj Fishta. Një kontribut të rëndësishëm në periudhën e mbajtjes së kongresit dhe atë që pasoi dhan edhe klerikët e kohës, qoftë musliman apo të krishterë. Atë Gjergj Fishta ndonësi ishte përfaqësues i shoqërisë Bashkim të Shkodrës, e cila kishte alfabetin e saj. Ai që në fjalimin e parë, pasi u votua nga shumica dërmuese e delegatëve të kongresit që të thyte në komisionin e posaçëm, deklaroi se kishte ardhur në kongres jo për të përkrahur alfabetin e shoqërisë së tij, por për të gjetur rrugën e cila do t'i bashkonte të gjithë shqiptarët të mbështesnin një alfabet të vetëm. Në atë fjalim ai kërkoi që shqiptarët të bëheshin të gjithë bashkë për të mbrojtur trojet kombëtare nga synimet pushtuese të të huajve. Fishta kërkoi mobilizimin e shqiptarëve në mbrojtje të adheut, qoftë edhe me armë. Fjalimi i tij ishte prekës për të gjithë pjesëmarrësit e kongresit, pavarësisht përkatësisë fetare. Një skenë që la përshtypje të jashtëzakonshme për të gjithë të pranishmit ishte se Hafiz Ibrahim Efendi Shkupi, të cilin e përmendi edhe Reisi, në cilësinë e të parë të fesë islame, gjatë kohës kur Fishta mbante fjalim, ishte ngritur në këmbë dhe kishte shkuar drejt Fishtës dhe me sytë të mbushur me lot e kishte përqafuar. Lazar Mjeta së bashku me të vllahën Ndrej Mjetën ishin themelues të shoqërisë letrare Agimi në Shkodër në vitin 1901. Ky i fundit ishte pjesëmarrës të kongresit në manastirit. Megjithëse kongresi nuk e përkrau alfabetin e shoqërisë Agimi, vetë Ndrej Mjeta mbështeti vendimet e marra në manastir, duke e qërdor nga alfabeti i tij. Gjithashtu një klerik tjetër,
ishte edhe Dom Nikol Kaçori, përfaqësues i Durrësit, që kishte marrë pjesë në kongres dhe kishte përkrahur alfabetin e monastirit. Nga data 70 deri më 99 orë, antarët e komisionit diskutuan për çështjet e alfabetit dhe morën vendim që të përdoreshin dy alfabete, ai i Istanbulit dhe një i bazuar në shkronja latine. U vendos që këto dy alfabete të përdoreshin detyrimisht në shkolla. Ky vendim u mor për të mos shkaktuar përçarje midis delegatëve të kongresit dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Vendimi për përdorimin e dy alfabeteve u quajt i përkohshëm, pasi që në një të ardhmë të shpejtë do të vendosej për njërin prej tyre. Ndonë se kongresi nuk arriti të caktonte një alfabet të vetëm, vendimi i tij ishte hap i rëndësishëm në rrugën e zgjidhjes përfundimtare të çështjes së alfabetit të shqipes dhe ushtroi ndikim të fuqishëm në bashkimin politik dhe në përparimin kulturor të shqiptarëve. Me vendimet e kongresit të monastirit u dha fund kaosit që mbretëronte deri atëherë në çështjen e shkrimit të shqipes. Në vend të alfabeteve të shumta që ishin përhapur në Shqipëri e në kolonitë e Mërgimit, tani do të përdoreshin vetëm dy alfabete. Po ashtu e rëndësishme ishte se të dy alfabetet mbështeteshin në shkronjat latine. Megjithëse delegatat e kongresit nuk arritën të miratonin një alfabet të vetëm, këtë çështje e zgjidhi përfundimisht vetjeta e popullit shqiptar. Alfabeti i bazuar tërësisht në shkronjat latine, duke qenë i papërzier dhe më homogjen nga karakteri i shkronjave, më i lehtë dhe më praktik, përshtyp u përhap gjithnjë më shumë dhe nga fundi i luftës së bardhë botërore u bë alfabeti i përbashkët dhe i vetëm për të gjithë shqiptarët. Periudha që pasoi kongresin u karakterizua nga lufta kundër alfabetit latin për gjuhën shqipe, nga qarqe të ndryshme. Këto përpjekje u kundërshtuan nga klerikët përparimtar të kohës. Ndërta mund të përmendim Hafiz Ali Korçën, i cili kishte përkrahur që në fillim mbajtjen e kongresit të alfabetit dhe kishte dhënë pëlqimin ose fetfan e tij se përdorimi i shkronjave latine për shkrimin e shqipes nuk binte ndesh me ligjet islame. Në një tubim që është mbajtur në Korçë, në të cilin kishin marrë pjesë rreth 15,000 vetë, më 27 shkurt të vitit 1910, të organizuar nga klubi Dituria në mbështetje të alfabetit, ai e përsëriti qëndrimin e tij se shkrimi i shqipes me shkronje latine ishte në përputhje me ligjet islame. Ky qëndrim i kushtoi atij me prishjen e shtëpisë, qarqe të ndryshme që kundërshtonin përdorimin e shkronjave latine për gjuhën shqipe, organizuan njerëz që të sulmonin shtëpinë e këtij kleriku të njohur. Dy klerik të tjerë, musliman si Hoxhë Ismail Hakim Manastir Liu dhe Haxhi Vildani, sipas një raporti sekret austro-hungares, ishin shumë aktiv në përpjekjet e tyre për të ngritur vetdijen kombëtare të shqiptarëve dhe kishin mbajtur fjalime masive duke ndihmuar në themelimin e klubeve të fshehtë në manastir. Kongresi i manastirit i hapi rrugë njësimit të alfabetit të gjuhës shqipe dhe i dha shtytje lëvizjes gjithkombëtare duke trasuar rrugën e zhvillimit të mëtejshëm të kulturës tonë dhe të avancimit të çështjeve shoqërore dhe politike. Njësimi i alfabetit i hapi rrugë njësimit të gjuhës shqipe. Krahas çështjes së alfabetit, kongresi kishte diskutuar edhe për aspiratat politike të shqiptarëve. Aty u miratua një program prej 18 pikësh, i cili u dha deputetit të atëhershëm të Korçës, Shahin Kolonjës, për ta paraqitur në parlamentin osman në emër të shqiptarëve. Ky program pasqyronte synimet e shqiptarëve për autonomi territoriale administrative të Shqipërisë. Gjithashtu kongresi kërkoi themelimin e një universiteti dhe për përgatitjen e profesorëve për këtë universitet, u mendua që të dërgoheshin çdo vit me bursa të shtetit dënimi për të studiuar në shkollat më të njohura evropiane dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ashtu u kërkua që të themeloj edhe një muze arkeologjik në një qytet shqiptar. Kongresi i manastirit shënoi një hap të rëndësishëm në ngritjen e shkallës së organizimit të lëvizjes kombëtare shqiptare. Vendimi për zgjedhjen e klubit bashkimit të manastirit si klub qendror dëshmon për vendosjen e një bashkërendimi të veprimtarisë organizative, politike, kulturore të klubeve dhe të shoqërisë shqiptare. Kongresi i manastirit dhe vendimet e tij shënojnë njërin nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e re të popullit shqiptar. Për herë të parë, pas kuvendeve që u mbajtën gjatë periudhës së lidhjes së shqiptarëve të Prizrenit 1878-81 dhe asaj të PES 1899-1900, u mbloth një kongres në të cilën morën pjesë përfaqësues nga të gjitha krainat shqiptare, dhe aty u morën vendime të rëndësishme si për çështjen e alfabetit, ashtu edhe për ato politike. Kongresi i alfabetit të gjuhës shqipe në anëtorit të vitit 1908 përbën njërën nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë së kulturës shqiptare. Ai shënon njërën nga arritjet më të mëdha krahas kongresit të drejtshkrimit të vitit 1972 në fushën kulturore. Ky kongres mbylli një epokë të tërë të historisë së kulturës shqiptare dhe kurorzoi me sukses përpjekjet shekullore për lëvrimin e shqipes për të hartuar një alfabet sa më të përshtatshëm për shkrimin e së gjuhës të përbashkët për të gjithë shqiptarët.
Falënderit për durimin. Falenderojmë profesorin të nderuar të Universitetit të Tetovës, profesor doktor Fehari Ramadani. Historian, profesor, studiues dhe dashamir të gjuhës Shqipe u takuan në manastir dhe përpiluan alfabetin e gjuhës Shqipe që paraqet një unitet kombëtar për gjuhën, kulturën dhe historinë. Për këtë dhe më gjërë, kemi rastin të dëgjojmë nga profesor doktor Ziber Lata, profesor në Fakultetin e Shkencave Islame në Shkup. Urnoni. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar rais ulema, i nderuar mufti Nikoqir, të nderuar muftin Misafir, dashamir të gjuhës shqipe. Sigurisht që unë nuk do të shkoj shumë në pjesën historike, megjithëse do të kemë edhe pjesë nga historia, por për këtë më saktësisht foli profesor Ferriu, i cili është edhe kompetent i kësaj periudhe historike. Kontributi ulemave për alfabetin shqip. Ulemat shqiptar janë bërthama e të gjitha lëvizjeve shqiptare qish në kohën e hershme të vetëdijes kombëtare të popullit shqiptar. Kontributi ulemave ka qenë i theksuar në çdo sferë të jetës, në atë fetare, shoqërore, kombëtare dhe të tjera. Marë parasysh se në atë kohë shoqërit ka qenë shoqëri fetarocentrike, shqiptarët asnjë lëvizje të madhe apo të vogël, kombëtare dhe fetare, nuk e kanë bërë pa vënë në bërthamën qendrore të entitetit të saj ulemat. Kontributin e ulemave për shkrimin e gjuhës shqipe do ta pasqyrojmë në tri etapa të rëndësishme. Para kongresit të manastirit, gjatë kongresit të manastirit dhe pas tij. Kontributi i ulemave shqiptar për alfabetin e gjuhës shqipe shihet nga vetë përpjekja e tyre për të pasur një alfabet të posaçëm për gjuhën shqipe, pavarësisht versionit të tij. Në këtë drejtim shumë hoxhallar dhe fetar kontribuan që shqiptarët të kenë alfabetin dhe abetarin e tyre të veçanë, kur ndër të tjerash mund të përmendim abetarët vijuese. Abetare shqipe e Daud Boriqit, e cila është botuar dyherë, është abetarja Sami Frashrit, abetarja e Said Najdenit, abetarja Hafiz Ali Korçës e të tjerë. Këto abetare kishin grafema të ndryshme, disa të afërta me atë që kemi sot, por disa të tjera ishin ndryshe, bile disa ishin edhe me grafema arabe. Mirë po, një gjë është shumë e sigurt se përpjekja e tyre ishte që Shqipja të kishte një alfabet të vetin. Askush prej ulemave nuk ishte në dakord që të marrin një alfabet tjetër kryekëput. Por të gjithë insistonin që të përshtatej një i tillë për shkrimin e tingujve të gjuhës shqipe. Krahas së abetares, ulemat ndërmorën iniciativa të veçanta për mësimin e gjuhës shqipe, por edhe u inkuadrua në çdo lëvizje kombëtare të popullit shqiptar. Kontributi gjatë kongresit të manastirit. E vërtetë është se delegatët e kongresit të manastirit debatuan fuqishëm se cilën abetar alfabet ta zgjedhin. Por një gjë ishte e sigurt, ata kërkonin që Shqipja të ketë një alfabet të vetë. Rexhep Voka, pasi ishte mufti i vilajetit të manastirit, u bë nikoqirësi dhe përkrahësi kryesor i kongresit, edhe pse përkrahte alfabetin arab. Në veçanti pati jehun të fuqishme kombëtare diskutimi i profesorit të teologjisë në Stamboll, Haxhi Vildan Dibra, gati të gjithë të pranishmit që ndronin me një skepticizëm. Kur e mori fjalën Haxhi Vildani, delegatët gati u shtangën, pasi e dinin se ki ishte aktivist i fuqishëm dhe se kishte ardhur me mision në këtë kongres. Të gjithë pritnin se çfarë qëndrimi do të mbante Haxhi Vildan Dibra në lidhje me alfabetin. A do të përkrah atë arab apo atë latin? Ky në fjalimin e tij tejet patriotik në mes tjerash potencoi se besimi dhe Kurani nuk kanë kurfar lidhje me alfabetin. Shqipëria tani është e lumtur, sepse tani ajo është e bashkuar me anën e alfabetit, që është një nga instrumentet më të fuqishme e më të mira për të përhapur përparimin në mes të popullit. Haxhi Vildan Efendiu nga Dibra
kishte ardhur nga klubi Bashkimi i Istanbulit me 6 përfaqësues në kongresin e manastirit, të cilët ishin Manastirli Ismail Hakiu, Shaqir Efendiu, Fazli Pash Toptani, deputeti i Prishtinës Fuat Pash Prishtina, Riza Bej Dibra dhe Malic Bej Luma. Pra, ai nuk u ndodh rastësisht në atë kongres, por kishte ardhur me një valle burrash të zgjedhur dhe me një mision shumë të veçantë. Këtu mund të vendosim një paralele mes Faik Vildan Dibrës dhe Haxhi Vebi Dibrës, sepse këta dy hoxhallar luajtë një rol shumë të rëndësishëm në dy ngjarje të veçanta për popullin shqiptar. Haxhi Vildani, si një hoxh dhe autoritet i pakontestueshëm, i dha legitimitet fetar kongresit të manastirit, ndërsa Haxhi Vebiu i dha legitimitet pavarësisë dhe flamurit kombëtar. Pra, në atë kohë vlonin gjakrat për revolta popullore ndër muslimanët. Mirë po, këto dy personalitete jo vetëm që i qetësuan, por edhe i bindën për të kundërtën. Gjithashtu, klubi shqiptar i Shkupit në kongresin e manastirit kishte dërguar si delegat Hafiz Ibrahim Efendiu dhe Emin Beu. Po ashtu, Sadullah Efendiu ishte deleguar për Matin, Sadik Efendiu për Kërçovën, Fehmi Efendiu për Gjirokastrën, Aziz Efendiu për Bërgjetën, etjer. Said Najdeni, ose si që quanin bashkëshqiptarët, Hoxhvokli, Hoxhvoka, sepse me fjalet e ëmbra u avokte zemra shqiptarve, arsimin në gjuhën antare dhe përhapjen e diturive çdo herë e përsëriste para xhamatit dhe kudo që ndodhej. Thoshte, me dituri të mendjes të vim kundër armiqve që i kemi rreth e rrotull, do me thënë, me lartësin e dituris të presim e të alëm zbrazët armët, që janë duke u përdor kundër nesh. Ky fetar patriot për përhapjen e gjuhës dhe shkollës shqipe botoi një abetare të gjuhës shqipe në vitin 1909. Adaptuar në të folmen gegnisht në Sofje. Po ashtu fshehu Razi hapi edhe një shkollë në gjuhën shqipe ku i mësoi shumë dibra. Ai ishte edukuar në urtësinë e Kuranit dhe me patriotizmin shqiptar. Ati e ofronin shumë poste e para, por ai publikisht deklaronte se nuk vuan për poste e para, por për shqiptari. Tani, kontributi pas kongresit të manastirit. Kur jemi te alfabeti i gjuhës shqipe, nuk duhet haruar kontributin e Hafiz Ali Korçës dhe të Haxhi Vebi Dibrës në kongresin e Dibrës më vitin 1909, të cilët me shumë maturi, politik dhe urtësi, i dhan një drejtim tjetër këtij kongresi. Nëse në kongresin e manastirit shkronja shqipe lindët, në kongresin e Dibrës ata u verifikuan dhe zunë vend. Dhe gjithë kjo fal këtyre dy personaliteteve. Vehbi Dibra, pasi e themeloi komunitetin musliman shqiptar, urdhëroi që i gjithë dokumentacionit të figuroi në gjuhën shqipe dhe me alfabetin latin. Madje edhe vula e komunitetit të ishte në gjuhën shqipe dhe me alfabet latin. Të mos harrojmë se kështu KMSH-ja bëhet institucioni i parë fetar që në mas kaq të gjerë kërkon të përhapet shkrimi dhe përdorimi gjuhës shqipe. Gjithashtu, një urdhër tjetër ishte që edhe të gjitha lutjet që mund të bëheshin në gjuhën shqipe, të bëheshin ashtu. Ky qëndrim i Kryemuftiut të Shqipërisë, Haxhi Vehbi Dibra, i eruditit të penës shqiptare Hafiz Ali Korça dhe i shumë ulemave të tjerë, të jep të kuptosh tri gjëra të rëndësishme. E para, të gjitha pretendimet se Vehbi Dibra dhe Ali Korça kanë propaganduar kundër alfabetit të gjuhës shqipe janë të pavërteta, sepse vetë aktiviteti jetik dhe prurja shkencore e këtyre dy personaliteteve e tregon krejt të kundërtën. Fatkesish, disa pseudostudiues me ngarkesë islamofobe kërkojnë që të zbehin dritën e kandilve shqiptar dhe të mbulojnë diellin me shosh. E dyta, ulemat kanë pasur të ngulitur në shpirt atë dhe dashurin dhe gatishmërin për të punuar dhe për të sakrifikuar për të mirën e adeut, po ashtu edhe për gjuhën e tyre antare. E treta, ulemat çdo herë kanë nuhatur politikën e kohës dhe kanë ditur të notojnë brenda vlerave të brenda valve të trazuara politike, që në fund t'i ofrojnë poplit apo xhamatit të vet atë që është më e mirë dhe më e përshtatshme për ardhmërinë e tyre.
Sa për ilustrim, po e përmend edhe një ngjarje me Vehbidibrën, i cili dallohej si një nga mendimtarët e mëdhenj, një njeri me intuit largpamse dhe njeri i mexhliseve dhe odave, ki nuk nguronte të thotë të drejtën dhe të vërtetën, qoftë ajo edhe e hidhur. Në Dibër kishin ardhur 5 pashallar e hafizlar turq dhe ishin mbledhur në Dibër të gjithë burrat e përmendur, midis të cilëve merrte pjesë edhe Vehbidibra. Në mes bisedimeve e pyetjeve që u bën Dibranëve në mexhlis, u prek edhe çështja e alfabetit. Për këtë, ata ju drejtuan Vehbi efendijut se çfarë mendimi ka për shkronjat shqipe. Ai e kuptoi nga pyetja qëllimin e tyre, por pa ndrojtje dhe me qetësi u foli edhe për gjuhën shqipe dhe për alfabetin. Ku thot, duke thënë se tashmë ekziston alfabeti i Istanbulit, që doli në mars të vitit 1879, të cilin ai njihte mirë, nga fjalët e tij turqit u mahnitën dhe njëri prej tyre u shpreh kështu: në Dibër të Madhe ka shumë dietar, por ki më i vogli që nga më i miri. Kontribut të veçantë për këtyre anëve në kongresin e manastirit kanë dhënë edhe Hafiz Ismet Dibra në gjuhën shqipe, Hafiz Lila, Hakish Sharofi, Hafiz Malish Tanusha, Hafiz Abdulrahman Dauti, propaganduës dhe mësues i gjuhës shqipe, Sherif Langu e tjerë, të gjithë dashamirës të gjuhës dhe të alfabetit shqip. Po ashtu kontribut të veçantë kanë dhënë edhe ulemaja e Shkupit me Rethin. Këtu do të përmendi hoxhën e Patish Karekës nga Rethi i Shkupit me emrin Hoxh Bab Musliu, që talebeve të vet u amësonte shkronjat e gjuhës shqipe. Ki shkronjat i kishte shkruar në lëkurën e dhis dhe përdorte si postiqe, por kur e mbante mësimin atë postiqe, ai u atregonte shkronja shqipe. Kontribut të paharrueshëm për shkrimin dhe leximin e gjuhës shqipe dhanë edhe hoxhallarët pas pavarësisë, të cilët me tepet i shndërruan në mësojtore, ku paralel me mësimin e leximit të Kuranit në gjuhën arabe, fëmijëve u mësonin edhe shkrimin dhe leximin e gjuhës shqipe. Madje me gojë plot mund të pohojmë se me tepet ishin qerdhët e para të mësimit të gjuhës shqipe në tre shqiptare jashtë Shqipërisë londineze. Në treva shqiptare që mbeten jashtë Shqipërisë londineze, gjuha shqipe po gjimtohej çdo ditë e më shumë nga agresorët dhe armiqt. Madje kishte kohra që shqipja nuk frimonte as nëpër institucione arsimore. Mirpo një e vërtetë është se gjuha shqipe nuk pushoi as për një moment nëpër xhamitë shqiptare dhe mektebet e tyre. Shumë hoxhallar u përsekutuan dhe u burgosën për shkak të fesë dhe të gjuhës shqipe. Në shërbim të alfabetit u vunë edhe shumë shtëpi private të hoxhallarve dhe të shumë muslimanve dhe familjeve fetare islame. Madje shpesh herë rrezikonin edhe antarët e tyre vetëm që gjuha shqipe të mësohej nga gjeneratat e reja. Disa përfundime dhe rekomandime. Roli i ulemave dhe i hoxhallarve ka qenë kyç në kontributin e alfabetit të gjuhës shqipe. Ulemat jo vetëm që kontribuan në vënjën e alfabetit, por ata i dolën Zot atij edhe në kohrat më të brishta. Rekomandoj që për ulemat që kanë dhënë kontribut në kongresin e manastirit dhe në ngjarje të tjera të kombit shqiptar, të bëhen studime të veçanta nga bashkësitë fetare islame shqiptare, të krijen hulumtime arkivore më serioze, të vendosen me tekst të veçantë nëpër kurrikulat e medreseve dhe fakulteteve islamike nëpër treva shqiptare dhe të organizohen konferenca shkencore apo trieza shkencore për secilin prej tyre veçmas. Sepse kështu mund të ruajmë indin ton shqiptar musliman nga çdo kërcënim ideologjik dhe kulturor që nja vjen nga Perëndimi dhe nga lindja. Këtë trajtim dua ta përfundoj me fjalën të eruditit shqiptar Hafez Ali Korça, i cili pasi shpjegoi gjëre gjatë se Zoti çdo popull i ka folur me gjuhën e vet, thot: shkronjat nuk kanë të bëjnë as me fen dhe as me halifen. Faleminderit. Falenderojm profesorin të nderuar të Fakultetit të Shkencave Islame, profesor doktor Ziber Efendilata. 22 nëntori
Dita e alfabetit të gjuhës shqipe ngel njëra ndër datat më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare. Sa bukur është shprehur poeti, në manastirin historik, shqiptarët u bën unik. Dora e fortë e adetarve i dhan kuptim të plot fjalëve. E falenderojmë bashkinë fetare islame, e cila na i dha besimin që këtë panel shkencor të organizojmë në muftinin tonë të manastirit. I falenderojmë ligjëruesit, të cilit me ligjëratat e tyre na mundsuan të kalojmë momentet e paharrueshme. Ju falenderoj edhe gjithë ju të nderuar, që me prezencën tuaj e bët këtë manifestim edhe më të bukur. Urime 22 nëntori, dita e alfabetit, dhe deri në takimet e ardhshme ju përshëndes. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.